Socialistët në sekretariatin e etikës vendosën të mos respektojnë gërm për gërm kërkesën e kolegëve të të njëjtit grup parlamentar për masat ndeshkuese për 6 deputetë demokratë. Ndryshe nga çfarë ishte kërkuar, u vendos që deputeti Alindita Metaliaj të përjashtohet 5 ditë nga kuvendi dhe Gerta Bardeli me 3 ditë nga kuvendi, ndërkohë që për Edmond Spahn që u kërkua 20 ditë përjashtim, dënimi u reduktua në 10 ditë. E njëjta mas përjashtuese me 10 ditë përjashtim u mor edhe për Robert Bilgbashin, Elda Hotin dhe Sorina Kotin. Edmond Spahn ishte pjesë mbledhjes së sekretariatit dhe shkëmbeu replika me drejtuesen Klotilda Bushka. Është e drejta ime të dëgjosh. Pik. Ore me forcë po vepron ti. Un po respektoj rregullat, deri tani po flas me qetësi. Ti kërkon të pengosh, nuk më pengon dot. Ta dish. Spahn tha se kuvendi duhet të jetojë përfshirjen e kryeministrit Edi Rama në super skandalin korruptiv të Charles McGonigal, ish zyrtar i lartë i FBI-s amerikane. Çfarë do të thotë të pezullosh të drejtat kushtetuese? Çfarë do të thotë? Zonja Bushka, sepse ju jeni edhe juriste. Të pezullosh të drejtat kushtetuese të deputetëve do të thotë grush shteti. Për mediat, Sajmir Koreshi tha se në seancën e radhës opozita do të protestojë në kuvend. Patjetër që do protestojmë. Gjithkohë protesta kjo është, por kësa radhe bie të protestosh kot se ai është duke bërë luftë me shpata në Japoni, koçit e dolgës, shu që ne protestojmë kohët, avioni nuk e sjellë më shpejt atë. Me sankcionimet gjatë mbledhjes së kësaj të marteje, vendimet e sekretariatit për etikën që nga data 27 janar, kur nisi valja përjashtuese, arrin në 23, mes të cilve Sali Berisha, Flamur Noka, Edi Paloka dhe Belind Kliçi janë përjashtuar dy herë.